الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Falënderimi të kanë Allahu të atin e kohë shmi falë, salavatet dhe selamet janë bë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Tët për Amiri sallallahu aleyhi wa sallam, men lem jeshkurin nase, lem jeshkurin la. Qaj cili nuk din mi thonë falënderit njerëzve, nuk din mi thonë falënderit asë Allah. Unë pra në emën tem edhe në emën gjithë juve, nëse jeni razi, du mi thonë falënderit shumë agës Ramadan, edhe ma së ne mi thonë edhe mensurë. Se njëri të sadaket, babën gjallë, kompletaj me gjitha ke pëmishën që e ka me 4 ora, e pëtën, ashtë pasunie babës vetë, pa marë parasysi se sa vjetë i banë. E tash e pëtën, mensurë dhe thotë nga ka të dhirë se Allahu dhe Gjilali ka gëzu, në dunja, për me nda këtë gëzim së bashku me neve. Mensurë ka dhe thotë pjatë shokë, po ki ka zgerë, se s'ka mujtë mi thirë krejtë, po nga ka zgerë neve, e shalë Allahu dhe Gjilali shpërblen. Edhe ka qenë në vend, dhe thot një prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kur Allahu t'ju gëzon, nëse asht djalë prejni dy kurbana, nëse asht çik me prej një kurban. Edhe ki do thot asht mundu me qenë në vend këtë fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, inshallah Allahu dhe Gjilali shpërblen. Amin. Kjo çka ki sot e ka bo, e ka ngjallë një prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e ka kry një obligim ndaj evladit vetë. Për shka e ka kry këtë obligim, se se cili për neve ka qef evlad mi pas shnosh. E ka orë në hadithet për Amiri sallallahu aleyhi sallam, që se cili fmi kur polin t'ka, e pas ka dikun një njëje. Ku e ka atë njëje, Allahu e din. E kur pritët kurbani, zgjidhët që e njëje. E na e lusim Allahu dhe gjelar që e ajë voglësh, ku do që e ka atë njëje, inshalla për hatër këti kurbanit, edhe për hatër ti me zglisit, edhe për hatër të lutjeve, duajeve, të luja, inshallah Allahu dhe gjelari a zgjidhat një e kërë ka, edhe e rrita vëtën me babë e me nërë, inshallah e banë për muslimanëve dobishëm këti venit edhe vendeve, gjithë kun ku janë në botë, inshallah Allahu dhe gjelari je bereqet, edhe e banë dhe thotë që syni i mesurit këta shemë me pushun ta, pse se duaja e pejgamberve, kur kanë ligë dhe thotë për gra dhe për fëmi, ka thonë, o Zot, në hep neve prej grave e prej fëmive, që kur t'i shohim ato, sytë me na pushu. Edhe e ke po që se cilë për neve, kur hinë t'i shpja vete e vjen, dhe thot e vladin prehen, ose i thot mirë se ka ardhja dhe nisen, i pushon syni. Ty kush mund të thonë qyshbe, se cili për doj ka, që e vladin e vetë, për ta është maj miri. Për këtë asyje, pra Allahu dhe gjithar, që ka i kam bjerë, dhe thot këtë dashurinë për zemrat e tona, dhe thot ashtë me këtë lutje, të se në thot ja bojmi, Allahu që Allahu me dhanë dashuri, dhe thot që kur hina nga për shtëpit e tona, gratë e tona e fmit e tonë, mund nga dok neve matë heshmet e matë mirë. E tash për me arritër të ajo, na duhet mi kry disa obligime. Pi obligimeve të cilat dhe thot i kena, da i fmive tonë që ka ashtë e para, mi atire zonë. Për shka që veshë i tina me ndëgju që nuk ka zot tjetër meritor, shka meriton më adhuru përvesa Allahut. Dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem ashtë i dërgumi i fundit i tina. E këtë e zanë dhe thotë të cilin dhe thotë naja thirna, fëmive tonë, ashtë e zoni i lam të mirës. Pse? Se që taj kur të lindi a thirna e zoni, mas e kuja falë në gjenazën nuk i thirna e zanë iqë. Se ja këna thirë mua e zoni, pi kur ka lehe. Duke qenë të bindur të Allahu dhul gjelal, se jetë ashtë i shkurt. Supër shka patë më rast, para disa ditëve, shka shku në do thot, plët antarë të familjeve tona të cilat do thot i njofëmi, inshallah Allahu dhul gjelal i ka pranu në mesin e shehit. Mas kësaj na, do thot duhet me janë gjitë e emnin e mirë. E mesurit do thot ja ka gjitë një emnin të mirë, shka në për këtim mi vjen komandant. Urhes, e inshallah do thot bëhot komandante dhe urhes. I muslimanve dhe inshallah do thot i del zot, fjales la ilahe illallah Muhammed Rasulullah, po ja ka gjitë nga gjuhën e Qeqenve atje, këtër, këtër, këtër me bëhot serë, që janë bëhë kombinaci dhe thot. Ha? Timur, ha? Timur, që është të dishka. Së në si Timur Lenë, këtë një, këtë një masanina, këtë të kje ka bëhë pak si ma original, këtër, Timur. Pse do të mi janë gjitë emrat e mirë fëmive tonë? Se thot për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, me këto emna kam më thirë për para Allahot, ati në i kosh mi falë. E do të me pasë emnin e mirë që kur të thirë Allahot, dhe thot a i më falë krenar me atë emë. Djetartë islam,
kanë bo dhe thot analiza edhe kanë bo apërton që në shumicin e rasteve njeri ju ingon emnit shka ja kanë gjitë baba edhe nana e këtë janë gjithë dhe thot emnin i cili ka kuptim të mirë dhe thot i përngan që ati emnit e inshallah dhe thot bohon së kërë emnit shka ja kanë gjitë e mas emnit dhe thot shka vjen dhe thot do të mja hek flok nësa në gjallë e dhe thot flok dhe thot shka ja hek e ban qene ban shkur ki kamermani jo në këtë shka hasht për shka që mi dhonë sadaka a këton, me mësu dhe thot me lemosh se qaj dorë shka jep, ashtë ma e mirë se qaj shka me tjetra shka ashtë dhe thot me prej një korban të si në korban dhe thot me hangrëm këjtë bashk ishalla Allahu dhe gjilal jep bereqet edhe aj korban dhe thot paska një arsyje e masin e mas këtinve shka vjen, në nësut pampesa dhe shmi vjen, mërë e pa pampesa zban ka ka përci ma i vaf ti i pelenave i sejnëve a këton një përdorim, a këton lirjen që ka alhamdulillah edhe shpet rritën fëmit edhe krejt që ato shka i hargjon shkruun sadaka dhe thot krejt edhe u i shka pejnë vaj dhe thot sadaka shkruun isha Allah Allahu Dhul Gjilal që përblen edhe këtë pasunit madhe të cilin Allahu Dhul Gjilal ne ka ma mirë vërë lezër ka dhe njëherë nuk kina të dit duke me falinderu e këta e për me dit me falinderu ka dhe njëherë duke me dal edhe me vizitu dhe shtete shka jamojnë vetit shumë të mancipun edhe shka jamojnë vetin shumë të kulturum e shumë të ngritur shka të to ashtë kupën emni fmi dhe thot ma shumë pe shka emni qen edhe mac edhe gushter edhe zhapin edhe gjarpën edhe se di shka ma tepër se sa emni fmi ishalla zoti naru neve e ishalla zoti i drejton edhe ata edhe dhe thot nuk i hupin këto mirësit e cilat Allahu Dhul Gjilal me ka dhonë pse? Pra të asfyje se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka urnu edhe ka thon ja ma ashra shabab men istata minkum al ba'at falyatazawaj o ju rini kush ka mundsi për ju me u martu let martohet qëllimi i martesës çka është nuk ka vetëm me pas gruaje qëllimi i martesës është me ushtu për shka për atë arsye se me shtimin ton kam u gëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën kur dalim për para mamisë Allahu dhul xhelal edhe e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur a konën pak, pakic ha? E ju ka thonë shokëve të vetë kur dalin për para Allahu Dhul Gjilal ka pengamer pas një insan heq pengamer i Allahit komplet në s'ka mujt me veti me ngrej as një po mas e pengamer me një njërë pengamer me dy, me dhajt me e kur ta shen një grup të madhe ma shër pengamer i sallallahu alaihi wasallam ka thonë mashallah që kjo u me ti jem ka thonë ja kja u me ti Musës ha? I madhë shumë u me ti masa ne e shen një grup qeter halama të madhe se umeti i Musës po këto umeti jem, jo, ki umeti i Isës masa ne e shen një grup halama të madhe po kjo e kjo ashtë umeti jem kur e ka folë këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur a konë pakic, shumë, shumë pakic shka njerëzit i kanë thonë, a pëton ki po folë prava po folë iluzione, a pëton ama shka, do thotë për natë vakët janë konë iluzione ama sot nuk është iluzion, pse se umeti më i madh, si përfaqësim e tokës, është umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka kapërci 1 miliard e gjysë më shumë, kupton? Është në rritje për shka sebepi që sajna aki që shka na sot pe hajna që të mish. Sebepi që të shtimit, inshallah Allahu dhul xhelal na shton në ban bereqetshëm kudo që jemi. Unë po duam me kallzu një sen. Gjithë për para kërë në konë të rritë, të eshmi Kosova Republikë. A ma konë probleme me thonë këtë lafë, këtë. Se dikush për këtë lafë ka shkue ku në burë. E kam një dojë bon për Ahmet, e ka pas një firma i në Slovenia atje, e ato sërb duke ingus. I këshën thonë, a, Muhammed, kur ka mu bon Kosova Republikë? E dhe i ka heshtë gjënoj, që është e ka pas situatën. A ma një Sloven ati, i kështë dalë zëtë, i kështë thonën, që ishka i ka ven, e kollot malin. Edhe për një menë qështu. A ku shërin, kur këna posë dhenë atje në të një qesin, a për la për medjë, që taj s'ka venë kur kush. Shkova një ditë atje kër e pashtë një livad, e përton që për para me bo një kime me të metën, pa u kësi, bëjshin hagarë me tyja, përton, e mus për treva shë e metë, përton, pëse t'ka kapërcide me kje pikosës, e t'ka kapërcina për kom, e thashe e me kon të në gjalli babë gjishin tem, në avret krejnë. Po babem ka dek, po s'ka shka me vra, ma, këto mi gjallarë që kanë metë edhe neve që kena metë, që ishë bëndë kini vadë mësë më kosi. E pëse s'kositët, për atë asyje se
s'ka vend, ha? S'ka kujna me avan. E atëherë ai e kishë kuptu një sen, se Kosova kam i met kujna shqiptarëve. Po përshka kam e namit, pse i mishtu a këta. Po leqë kam i met shqiptarëve, po elhamdulillah, ku që kështë në për Evropë, që ishme thoni kina ka një katun atje. Shka a bon, desh Danimark, desh Gjermani, desh Zvicër, desh... Bile, bile, në do vene si shkanë Zvicra, heme nëse kanë drejt, do thot mi fituar dhe drejt, asë ku shkaj kërë në Macedoni, se janë bon, mo 5%. E si të bon është në Evropë 5%, me një shtetë, mund është më bon, do thot shtetë themeluse, shkaj e tojnë sa datë asaj, asaj politike. Si në shkola i më te, këtë atëm dhe shqiptarë, aqe. E që ishë bon këtë pun, bon të shtu, nuk bon do thot pashtu. Për atë arsye, do thot, na do të me dit një pun. Se Allahu Dhul Gjelal, se cilin fëmijë shka e bjen këtë dunjo, e bjen me riskin e vetë. E shumë do të ri sot që ta s'pe morin vesh, sidomos që do shkaj kanë kapërci 45, duke u tutë se që shkanë me ushqy gruin e masin e nesën fëmijën që shkanë me ushtru, edhe do thotë nuk po martohën, duke u tutë pi fukarallëket. Nërsa Allahu Dhul Gjelal për thotë nahnu nër zuku kum, wa i jahum, na ju të dizojme juve edhe ata. E për këtë çështje do thotë mensur dush me pas parasysh, tëri tash Allahu Dhul Gjelal ka qenë rrezik për ty. Edhe për gjën tonë, ama kush të osh, mos e çon edhe për çfarë dashka e ka pru Allahu Dhul Gjelal dunë. Këtë punë do thotë mujna me kallzu, na shkena pak më pleç, më mirë. Kur na kanë vetë se kena pas rrezikin, po masin kur ka ardhur vladi parë që shka ashtu rrezikin, po i dyti, po masin tu dal pi dorë, tu të nal rrezikin. E kur ti përcjell shkëtet, ti martoj shkëtet, mo me penzia del, elhamdullah për duhan edhe për tani kruk me bopton. Bola, është ma shumë më këdohë. Për këtë qështje pra, duhet na me pas një sen, parasysh. Se se cili e vlaç ka vjen, vjen me riskin të cina Allahu Dhul Gjelal ja ka prune, po na dhe të duhet mi bohe qka para pregaditjet. E këto shka mensuri sot ashtë një bohe, ashtë para pregaditjet. Masin të rritë, mi amësu dhe të të për shëndetjen islame, po mi amësu dhe të të fjallin Allah, po mi amësu dhe të të fjallin Elhamdullah, po mi amësu e fjallin Zotit dhe bereqete, dhe të të me eduku. E masene, kur t'i banë 7 vjetë, mi anisa pëtën, mi amësu abdesin, me morë me vetin gjami, ali pëse banë gjurë, ma e potere, pëtën, se pinë 7 vjetë, ma e kemi për obligim, dhe thot, me emësu e mu drejtu ka kiblja. E kur t'i banë mu 15 vjetë, mu banë shokia. Pëse se, janisë, thot, baba, këshirë ma musklin, pëtën, e ka të njëherë mu, si suna, o baba, më delë pelivan, pëtën. Pa e qëtë e më sunë delë pelivan, se e rifi, pëtën, nuk kam për pelivan. Por, kur thot gjalli mua, po mdel për një vanë, mua dhe shpe mua shok. Së kur mas shokin, mi nda ato mua betit, mi nda dertit, mi nda senet, e mos me ta morë da një kush, se si ta merë dhe mua, laj dur, ta pëtën. Këta të mund shkej ke mua, dhe thot ka me të rarë, poshtë. E për këta s'yre në lësë Allahu Dhul Gjelal, që Allahu Dhul Gjelal këtë voglush me bot hajrit, mi a pa hajrit, mas për herë baba vetë, familje vetë, mas e një umeti islam, edhe lësë Allahu Dhul Gjelal me nëj falë gabimet, se nuk ka njërë pa gabime. E kur bojnë nga gabime, atëherë do thotë, nga dalin ato gabime kun të evlatët tonë. E kja është një sprove ma dhe shumë, e lusë Allahu me nëj falë gabimet, me nga bon për atëm dhe shka Allahu është razi. Do shta pak e të prova, po, këto më obligun mu si hoqë kështu pak ma plak, që me u drejtu me disa fjalë, jo që nuk i dili këto, po veç një përkujtim, se përkujtimi nga ban dobi gjithëve, isha Allah janë përkujtim mas pare për shpirtin tem, mas e ne për shpirtat e ju. Zotë ju shpërblift, edhe njëherë për hajrë me nësur ki me gjithës, Allah do dhe rëqet. Selamu alikum. Ramadan për hajrë, për shpirt me gjithës, këtë njëpë, isha Allah, të le bërë di hajrit, zotë ju e pëshnat e vereqet, nësur për hajrë për djali, edhe ju e gjitha shtë azi për hajrë të mikë edhe, zotë i shnat e vereqet ju dhafë. Allah Feridi, Allah e shpërblift, i tha gjitha që mund thuan faktisht në këtë munasebet, në këtë rast. Mirë po, unë e mendej se ajo që është shumë më rëndësi me e shtu të djenë të ri që janë të martum dhe që kanë e vlatë, me pas parasysh se sfidat, problemet që vi kanë ardhë dhe janë të ardhë, janë shumë më ndërlikume dhe shumë më komplekse se sa ato të kalumet. Çdo kohë i ka problemet e veta dhe i ka vështësit e veta. Mirë po këto kohëra tona, fatkesisht, me gjithë këtë zhvillim teknologjik, kanë sjell edhe shumë probleme të reja. Që prindërit, nëse nuk janë në nivel
të përcjelljes të këtyre trendeve të reja e kanë mështirë mundet karshi edhe mirujt fëmijët prej problemeve të reja. Dy sene janë shumë të rrezikshme që prindi i ri edhe veten, po edhe fëmijën edhe familjen duhet mërë. E para janë këto lodrat elektronike, aparatet elektronike. Gjitha këto janë me pasoja marra menë se për zhvillimin e fëmijëve. Unë e moj menë si fëmijë, të ne prindet tonë kanë hezitu edhe nuk kanë leju me shti televizor në shpi. Prej fetfas hoxalarve pleq. Para më ndoni, krasimin mes asaj që ka ndodhë para 40 viteve edhe asaj që ndodhë sot. Qfar informata që janë dhonë televizor në atë ku, edhe me gjitha te hoxalarët kanë qenë shumë larkë pamas edhe kanë kundërshtu hyrje në televizori në shpi. Dhe sot që dhe televizori ma nuk është trend, sepse nuk shef nuk është televizor, sepse kanë telefonin. Mirë për pasojat e telefonit në zhvillimin mental të fëmijëve janë shumë të këqija. Kretë institucionet relevante në botë, flasin dhe më dhonë se fëmijët derin moshën 2-13 veçare zban milion hiq me pas qarëse me telefon, hiq. Jo me a përdor telefonin si për para kam dheshin pleshë kur kanë kajt fëmija, i kanë dhonë afion. Që i kanë dhonë drogë, dhe në të këtu që e narë një gjësën fëmijën, e kanë dragirat fëmijën edhe vëlla u rahatu fëmija, por rahatu ose të këtë është drogë. E për para i kanë dhonë afion për me qesu fëmijën, sot i apin telefonin. Sot i apin iPhone. Ama realisht është njëta situatë, është shumë e rrezikshme. Nona edhe baba luftën më të madhe në botë që mi largu fëmijët me telefonin. Një prind, këshire Allah të ka dhonë evladin, e kjo është durat e madhe. Të ka dhonë, si themi në sak salen, qëndosh, të mirë, të bukur, të heshëm. Nuk banë, asë nuk është men, asë nuk është fej, asë nuk është adetari. Me prish fëmijën tanë me dorën tonë. E kur ti kanë fëmijë dhe jep telefonin, ti jetë e prish fëmijën tanë. Jetë e prish menën edhe zhvillimin mental të ati. Ti vetë, nëse kime pas nevoj me qunë në psikiatër, kime pas nevoj me qunë në spital, vetë ti. Pse për shkeqen që a ki botë ti vetë. Besoj shumica për juve deri në para 10-15 vjetëve, 20 vjetëve s'ka ndisht që është autizmi. Sot ketë na kimi njështë që është autizmi. Edhe disa qendra janë bënë shkupë vetë që trajtojnë autizmi. E kjo smundje të më dhonë psikike. Vjen njëra për arsujeve, njëra nuk është e vetëme, njëra për arsujeve është edhe dhe toleranta që kanë prindërit të fëmijët e tyre që ata me përdor lodra elektronike, telefone dhe tjera. Kjo është një problem shumë i madhë. Edhe një për porosive që a japë prindërve të ri, është që kur vinë shpi, talon telefonin të avarin, këmi varin qesat, të avarin. Edhe më strije vetë baba me telefon ndorë shpi. Ska është ka i vinë telefoni, asë me këshirë YouTube, asë me këshirë Facebook, asë me këshirë lajme, s'ka nevoj. Qa ka përdor ditën, tash, këj kilon qesat, dhe në telefonin. Rrim me gryën tone, rrim me fëmijët e tu, bën muhabet, lexon ai sen, edhe kale e kohën bashkë. Se Zoti mos e bof nesër ndodh një fatkeqësi ti merr ket, kimi kajt me vjet. Mos i hop fëmijët e tu, vetëm me durtë tuaj mos i prezant. Mulla Feridi përmeni se po të rritë fëmijët është me bo shok. E se në bon fëmijë në shok, hinë shpetin telefon, gruja në telefon, qika në telefon, djalin telefon, bebja në telefon, edhe matave veç me adhon telefonin, edhe matë në telefon, edhe ma s'ka me të kush me bo mua bet. Edhe dytë është interneti, o lazim, që lidhet me të farën. Interneti, normalisht ata që e kanë shpik për të mirë. Ama sot, realisht,
e kanë nxjerrë në shesh interneti dhe rrjetet sociale, e kanë nxjerrë pislëkun e njerëzve në mejdan, i kanë nxjerrë njerëzit lakuriç për para, se marja e keqa zakonisht kur bëhet më shefet edhe mlohet. Në përmes internetit edhe rrjeteve sociale, fatkecisht marja mos ka meti mlume dhe mësheft, po del në mejdan. Edhe ma e keqa e ketë këqijeve është se budalakia, marja, lakuritësia, ligësia, ato po bohon trende edhe po bohon dhe më thonë më abetet për folën në pasaj. Ketë më abeti ditës të fmit e të triturit, janë më abeti rrjeteve sociale. Edhe ma e keqa është që një pjesë e madhe, jo një pjesë e madhe, po 80% dhe 90% njëzëve, mendojnë se rrjetet sociale janë referencë dhe burim informatash. Këtë jeni besoj dakord se kur bëjmë më vetë, e kumë lexu në Facebook edhe qka të më thonë e ke lexu, ku qësë të më thonë se në Facebook ke shkrujnë edhe të ditëshmit edhe të paditëshmit. Facebook ka informatat vërteta, po shumë fish ka të gënjeshtë, nuk është burim Facebooku, nuk banë mu mashtru. Burim janë librat. Librat. Burim do më dhonë janë shkollat. Janë referencat akademike. Së është, se janë rrjetet sociale burim informatë. Se ati edhe në sekundë një informatë vërtet, 99 janë trena, janë rena. Edhe nuk ba njëri pi aty me morë dijen, pi aty me morë fejen, pi aty me morë sotrinia, me se marë në gjami, me e morë dijen, pi internetit vëdojnë me mordje. Edhe sa mësojnë mirë, qash ma shumë mësojnë dalash. Andaj, kjo e të janë problemet e reja, që i kemi na edhe fëmijët e tonë. Lotat elektronike, rreziku i madh për zhvillimin mental tyre. E normalisht ato kanë me pas pastaj edhe reflektim shumë të keq edhe në zhvillimin kulturor, fetar tyre. Po foli në përsot, foli pas 20-30 vjetëve që ka mendojë. Po edhe interneti sot ka bon që njerëzit me u bot huj në shpijen e vetë. Është afru ma atë që është në Amerikë, ma atë që është në Australi. Ama nuk e njef familjen e vetë. Nuk e njef migjen e vetë. Nuk e njef tezën e vetë. Nuk e njef halën e dhe dajën e vetë. Nuk e njef kojshin e vetë. Nuk e njohim njëri tjetrin, andaj për shkakun këtu bim që na kam mbledh mensuri, jemi kallavollok. Po ka raste që edhe që ka se një mbledh. Andaj njerëzit mos vinë as na për dorsma, nuk vinë as na për deka, as na për suneti, apo as mos flasim ma mu mbledh kushëret për shembull, mu mbledh 3-4 burra, e mi pi qaj me bo ma vetë. Ato janë ma vetët vdekta. E kjo nuk është gjë e mirë. Kjo është gjë e keqe, e cila dhe më thonë neve naftof, edhe në bënd të huj njerin me tjetin. Edhe normalisht ati Allahu qashon, qkon gazet, edhe e largon rahmetin e ti. Se rahmeti Allahut është ati ku janë besimtarët bashkë, ku rrinë bashkë, ku duhen, ku shërit, familja, miqët edhe shamirët. Andaj, dësha që këto dy pika mi përmenë, se ka edhe qështë e tjera, mi po kjo është në primën e asaj që Allah i thot ku e në fusekum dhe e likum në ara. Ru në vetën të uj dhe familjen të uj. E me rujt familjen ton edhe fmit e ton dhe të mi pas parasysh të gjëra. Po, askush për neve së mundet me kon kujdestar i mirë për familjen e vetë, për fmit e vetë, nëse zbohët model për fmit e vetë. Së mund është e me i fol djarit me dal gjamin sava, nëse zdvet zder. Së mund është me thonë djallit që u falo, nëse ti vetë nuk që është mu falo. Nuk mund është me thonë djallit mëso, nëse ti kur nuk merë libel me lezu, kur. Nuk mund është me thonë djallit që lezu Kur'an, nëse e s'ka fa ty i kur me Kur'an dorë. Kemi probleme reale, vëllazi, nuk kemi nevojnë me bo shminka dhe me bo makijash. Dhe me konë ma sinqert njëni me tjetër. Ma dogri i mira meseleve. Ma më e drit njëni tjetër në nejtë. Edhe ku ta kapesh, të dridhesh, thellu pak, se nuk është puna mirë. Nuk banë që kështu me lanë punë me shku. Se nesër këtë kina me kritë, ama vonë ka me qenë.
E sa nuk është vonë, sot kena mundësi na, gjithë me bo e para korrigjimin na për vete, e dyta dhe më dhonë pas temi dhonë kujdesin e duhur fëmijëve tonë, mi largu për seneve dëmshme, edhe pas temi dalë nga dalë dhe më dhonë mi që nuk zotit edhe nuk dijes. Se veç kjo, neve na ebë në garancë për një admërit mirë. Nëse na e mbjellim të fëmijët e tonë imanin, edhe nëse na të fëmijët e tonë e mbjellim dituri. Si të kanë iman, e kanë dituri, mujna na me prit ditë bardha, ditë mira. Ska iman, ska dije, as parja, as pushteti, as fama, kur gjos janë, pasha Allahun e madhë. Mashtrohen një ditë ketë, mashtrohen, vrapojnë. Ama kur gjos janë, a po, imani, edhe dituria, atë janë kapitali ma i madhë që e ka njëri, edhe kjo dhëtë me qenë synimi kryesor që na të ambjellim si dëshirë, si qëllim fëmijëve tonë dhe familjes tonë në të rrëtëve. Edhe njëherë për herë këtë djali, Allahu e bëf trim edhe alim. Kjo është dua që na zakonisht e vëjmë për fëmijët tonë, që Allahu t'i bën ditur edhe t'i bërë guximshëm trima që me jetu me të vërtetën dhe me e publiku atë, pa marë parasysh rrethonat dhe çmimin që i kushton në rrugën e të vërtetës atij. Do t'i jap shëndet dhe bereqet. Faleminderit. Selamun alejkum ورحمه الله.